Duke qenë se jemi në sezonin e agjërimit, shumë greshtat zëna pyesin veten nëse mund të agjërojnë. Është e nevojshme të theksohet se nëse vendosni të agjëroni gjatë shtatzanisë, duhet të keni pëlqimin e ginekologut, pasi ka raste kur agjërimi nuk këshillohet. Në të njëjtën kohë, do të ishte mirë të konsultoheni me një nutricionist në mënyrë që nëna dhe fetusi të marrin të gjithë elementet e nevojshëm, pasi agjërimi karakterizohet nga marrja reduktuare e hekurit dhe kalciumit. Edhe pse ka disa burime bimore të hekurit, hekuri bimor absorbohet në një masë të vogël, se hekuri i kafshëve që gjendet në mish. Kështu, njerëzit që kanë nevoja më të mëdha për hekur nuk duhet të përjashtojnë për një kohë të gjatë nga dieta e tyre produktet me origjinë shtazore. Përveç kësaj, mungesa e produkteve të qumshtit dhe mishi gjatë periudhës së agjërimit nuk kupton mungesën e kalciumit nga dieta juaj. Nëse zgjidhni të agjëroni gjatë shtatzanisë, është e nevojshme të merrni sasi të mjaftueshme të kalciumit, i cili kontribuon në shëndetin e kockave të nënës dhe zhvillimin e kockave të fetusit. Burimet të mira të kalciumit gjatë agjërimit janë arrat, bishtajoret dhe frutat e thata. Gratë shtatzëna duhet të shmangin peshqit si salmoni dhe toni, të cilët përmbajnë nivele të larta të mërkurit, i cili mund të shkaktojë dëme në zhvillimin e sistemit nervor të fetusit. Gjithashtu shmangni butakët, si gocat e detit dhe midhjet apo ushqimet e detit të ngrira në këtë kohë, pasi mund të shkaktojnë infeksione. Nëse vendosni ta bëni këtë, ka plot opsione ushqimore që me kombinimet e duhura mund të ofrojnë lëndët ushqyese të nevojshme si për nënën ashtu dhe për fetusin, në mënyrë që të mos shfaqen mangësi dhe komplikime. Megjithatë, është gjithmonë mirë të kesh mendimin e ekspertëve.